Welcome, sir. Prime Minister Sister Shikoni, këtu jemi në një nga kuartieret e projektit Toki. Si që shikoni, këtu kemi godine që kanë ecur në fatin e 5, pjesa e platformës edhe e gjithë parkimeve në pjesën të sajtit kanë mbaruar. Këtu kryeministri punohet me 3 turne dhe cilësia e punimeve nga gjithë monitorimet edhe nga raportet që kemi është jashtë të rëndësishme. Këtë kuptuar që kanë në shqiptar, gati gjithë në shqiptar 524 apartamente, 400 parkime, të ndërtohet një qendër komerciale dhe njësi shërbimi gjithashtu dhe ambiente komunitare. Ka filluar muratura, dhe? Në njërën, po, në godinë e përgjërën, Yes, already started, sir. And also electric and water works started. Pjesa veriore, si shikoni kryeministri, edhe aty kemi të qishë ngritje në nivele 4-5 kate. Dhe në fund të marsit, gjithë godinat do jenë në katet e tyre përfundimtare dhe me mure tule të mbaruara. Pastaj fillon rifimi i tyre. Siç e kemi thënë, gjithë sajti do mbyllet në fund të gushtit, fillimisht shtatorit. Për kujtesë për qytetarët, ky është sajti i Laçit, që ndërtohet nga kontributi i qeverisë turke. Dhe ndërkohë në anën tjetër të qytetit të Laçit, pra gati 60-70 metra sipër, kemi sajtin tjetër që ndërtohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, pra është investim drejtpër së drejti i programit të rindërtimit. Kemi infrastrukturën dhe pastaj kemi dhe serinë e pallateve. The line and the channel will be here. Right. Exactly, sir. Exactly. Okay. And it goes this direction. Okay. So you're now okay with the project of the channel? Yes, no problem. Very good. Thank you. How's your son? Fantastic, sir. Thank he's you. Here? Where he left? Today he's leaving. He's in Toronto. He lives with the bride? Yes, sir. Thank you. All is going as predicted, right? No problems, no... No problems. No problems. Thank you. I thank you, sir. Thank you. Save it. Thanks a lot, sir. You can eat food and eat food and eat food and my lindos. Po e të një më një të projë? Një, të e në po... Kombyllë, do? Kombyllë, kombyllë të e në... Në kryë, është bërë edhe... është bërë edhe rakordimi po me firmën turke për të filluar edhe bashkëpunimit të dyja firmat për të ndërprerë. Ka hecur deri në kryë. Ka qënë pak jo favorit e koha, por që është punduar me me turne dhe me kohë të gjatë. Një pjesë e punojtëve dhe praktikisht kam baruar është po punë mirë gjerën tani, po hetin me të shpesa gjëra të vogla gjatë rrugës, por që kanë marrë edhe zgjidhjen bashkarisë me bashkinë, por njëkohësisht edhe me një fund zbatuar me fondin e zgjidhjes. Kjo është rrugë parashikimi, dhe tani do kalojmë krahun tjetër. Po. Praktikisht në rreth segmentin fundor është lidhja, lidhja në fillim ku lidhet Troja. Ka nevojë për nga dy pastrimat.
në Tokë, që është në Turqi. Kërkoj që vazhdojmë puna dhe në infrastrukturën në përbloqë. Mirë. Mas kohë si kemi, nuk kemi një kejtë, mirë. Ska që në kohë pavoshme, po mirë, po e? Ska që në pavoshme. Dile të dhe. E kemi dhëmë për para. Shto gjë në rejtë. Kur mërën kjo pjesa tjetër? Kjo them brenda mujtë, kjo do tjetë e kompletur. Do tjetë e kompletur dhe sepse bas kësaj ka nën shtresa, ka kanalizimet ujrat zeza, ujrat bardha dhe asfaltë. Në gjithë blokun kanalizimet ujrave të shiut, ujrat bardha, ujrat zeza janë të ndara. Që në perspektiv nesër të kryon mundësi që këto të trajtojnë dhe mos tjenë të përzira dhe ka nevoj për... Por si vestime shtetë? Kur është që kanë diri Turqve? Ne jemi diri atyja, diri në portë të tyre. Pra ndaj e pyetëm për projektin. Nuk është vetëm kjo, sepse në gjithë qytetin punohet. Kjo është pjesa që punohet në orë mëdhjatra, kur të gjithë qytetin punohet gjatë gjithë orë të ditës. Kryeministër, nuk kemi 204 apartamente. 14 palate më nginda, po jo? 11 palate me 24 apartamente në zonën pjeshtu. Në shkobë bëhen gati gjithë shtetet e njërtimit, për shkilluar nga puna edhe me palate. Ndërko, paralelisht me infrastrukturën e projt, kanë shkilluar edhe akset e tjera të infrastrukturës të zonës njërzgjët. Pra e në hapu që bëhen gjitha kanalizimet, dhe një kosisht shtresa pasaj e riasfaltimit të rrugës fillojnë paralelisht. Pra kemi në këtë moment 5 akse të zonës një dyshë që po që janë hapur punimet. Kemi pak edhe për shkak punimeve një lloj devijimi të trafikut sepse ka hapur. Kjo bëhet për të mirën për të vazhduar punën që të mbyllet shumë shpejt edhe afati i punimeve. Afati i gjithë infrastrukturës edhe projt që një njësër për 5 muaj dhe që e bindin që për muaj maj të mbaron gjithë infrastruktura dhe sistemin një projt të infrastrukturës një shkjësht të shkjësht të lagjës re e tjetër për shkjësht. Tërkohë që dhe të pjesa e tokit ku ishëm u përpara, tashmë janë bërë edhe ndarje dhe unë çdo ditë kam djek modelet e shtëpive, metrat katror dhe sinqerisht hapësira që do marrin banorët janë vërtet ato hapësira që nuk i kanë pas banorët laçandët kurbinit, hapësira që po bëhen me laçën njësh. Njësh janë ndarë gjitha modelet e shtëpive, 1 plus 1, 2 plus 1, edhe 3 plus 1. Deri këtu ka pjesa e betonit. E lagja tjetër po punohet me infrastrukturën, i rreth, po hapen edhe sheshet e ndërtimit pallatit. Kemi pas disa probleme për të lëviz rrjetin elektrik, ta kabina elektrike që kanë qenë po punojnë bashkë me institucionin e krigu për t'i lëvizur dhe bëhen gati dhe sheshet e palateve për filluar 11 pullat, 4 katë dhe 5 katë për 204 apartamentet e rrëve. Që dojë në spitali, e? Ndërko spitali ka filluar firma, punimet, po avancojnë edhe aty, ose të një gjithë sheshit dërtimet. Janë në përgatitje që firma po akomodohet të sjellë mjetet edhe po vën infrastrukturën e nevojshme. Dhe më në fund filloi edhe spitali, një projekt që dhe banorët e kanë pritur domethënë me endje domethënë sepse është i domosdoshëm edhe në këtë situatë të pandemisë që të kemi ndërtimin e ri. Po me shtëpi individuale? Me shtëpi individuale. Është mos miratuar vendimi për 218 familjet e para që praktikisht kanë kërkuar që t'i ndërtojnë vetë. Jemi në procesin e lidhjes së kontratës me qytetarët për t'i
kaluar edhe për të dhënë grantin dhe për të ndërtuar vetë, pasi kanë bërë zgjedhjen e tyre që mund të ndërtojnë vetë dhe të bazuar edhe në projektin që është miratuar ose në një projekt që duhet vetë banorët ta sjellë. Bëjmë gati gjithë dokumentacionin dhe pse brenda kësaj jave ne kemi lëvruar edhe grantet për 218 familje për ndërtimin e shtëpive të reja. Dhe i lëvruani me dy koste? Me dy koste, 60% në momentin e parë dhe 40% në momentin e dytë. Kontrata është miratuar edhe në Këshillin Bashkiak si model për të qenë banorë dhe gjatë kësaj kohë që japim 60%, kontrolli i punimeve do jetë edhe nga Bashkia Kubit për të ndjekur pashapin ndërtimin e banesës së tyre. Gjithashtu ne kemi kërkuar firmave edhe gjetë rastin se jam i bindur që na ndjekin të punojnë me tre turne dhe njësit individuale dhe shkollat edhe infrastruktura dhe pallatet me tre turne, sepse do të marrin penalitete. Ne duam që të dorëzojmë shtëpitë qytetarëve sa më shpejt që jetë mundur. Dhe kësaj firme këtu, pra ti grupi operatorësh, i kemi kërkuar tre turne, sepse po punon në qendër të qytetit të Laçit dhe sa më shpejt mbaroj, aq më shpejt do marrë frymarrje qyteti. Do tani filloi çik keq si kohë, po faktikisht tani është koha që me tre turne punohet normalisht. Komisioni pas të filloi keq se ashtu e kishim bërë edhe ne si plan që me ngrojnë e kohës fillojnë tre turne gjithandej. Por janë këto ditë shiut, kalojnë me këto. Në krye të dy javëve kanë detyrim kryeministri që të fillojnë me tre turne. Një pjesë kanë filluar praktikisht. Përderisa punohet në sajtin turk, përderisa po punohet në sajtin. Ata janë tjetër gjë. $400 e kanë pagën punëtorët në kantierët e Turqisë. Punëtorët në puna bazë, $400. Që është faktikisht puna bazë e këtushme. Gati këtu. Edhe punojnë edhe me tre turne. Në gjithë të rëndësi ka që po ecet mirë u hoqë pjesa më e vështirë dhe më e padukshme. Tani fillon pjesa e dukshme. Edhe shumë mirë me shpirt që ata që kanë në pika problematike në kuptimin gjeografik, biologjik, marrin legët. Edhe është pasaj drejt atyre, t'i ndërtojnë aty, t'i ndërtojnë diku tjetër, pun atyre. Dhe një gjë tjetër, kryeministre, përfitojmë nga rasti, kryetarët e bashkive, ju tashti e keni nxjerrë vendimin e qeverisë me kontratën tip për qytetarët. Ku i jep të drejtë qytetarëve ta zotrojnë shtëpinë, ta trashëgojnë, ta japin me qirat, ta shesin, të bëjnë çfarë duan. Do i kam kërkuar kryetarëve të bashkive, por besoj që edhe shtytja juaj do t'i shtyjë akoma më shpejt që të fillojnë me kontratat më njëherë. Po, është shumë e rëndësishme sidomos për ata që kanë apartamente që mund të jenë me ankthe me pasiguri do bësh do bë. Jo kontrata ndori thuhet këto, kjo është kontrata, ky është afati, për çdo kalim afati penalitetet i paguan shteti. Në mënyrë që tjeti kontratë të mamë si me gjdo ndërtus investitor në këtë rrasë me shtetit. Madi shtetit është më korrekt në këtë rrasë se në jenë ndërtusit si njofin penalitetet të përgonohon, justifikohon, ne s'kem justifikime për që fatë do lojë arsye, njerëzit nuk mund të rinë për te afatit kontraktual, presin akoma, me gjithë nga me bonus qiraje. Oke, shumë e.